nuk janë kadin me qëto, prandaj e kreva, është kur të kam. Ky nuk ka problemi veç e kësoj qeverisë dhe kësoj presidente në këtë fakt. Kjo mendësi e mahershme e instalume kulturalisht në psihën ton, jo vetëm politike, po dhe sociokulturore. Djemte Atina, kryeministri, Vllaznia Aktina, ata, gjithë kon kjo këtu, thuj ti mos shkruj Aktina, qepoj Atina, mos i qepoj Aktina. Tash, gjithë kanë ndodhur kjo që quhet scrutiny, me për këty në Shqip, kjo kujdesi i shtuar kundrejt ngritjes e nivelit të këti 14 shkurti, e që tash AGK-ja nuk ka më aja AGK ma herët, ku i qëshin në bord me të njofshëm, po tash i kini njëri normal si Sadiku, si Zoti Regja, si këta, pe krym punën e vetë dhe po qonë në mrojtje, ose i kini kanal që i piqet këshyre këtu listat e naftës, kush ka argju, nuk duhet mu qudit na që prinda që janë prinda po që janë gjysha e që janë burra të presidenteve bine paranoja që krejt janë ndërmorje për bashkët kriminale e po na dojnë keqen. Jo krejt, nuk ban me bo generalizim. Në qoftë se Zoti Sadriu bjen në paranoja vetanake e mundohet pa pas nevoj e ban ma shumë dam se sa që i ban hajer edhe gruës vetë në këtë rast presidentës e vendit. Mu që kishë që une pëmbroj familjen, derin, e zdi shka s'ki nevoj, zotni. Sepse atër, në që se ki pas, e që the ti, a ka këtu na i spekulim, na i konspiracion? S'ka konspiracion, është e kod, për ato e thash një fjallin njëri, është e kod, o pa nevojshme, edhe është e rezikshme. Një rezikshme që kam uvron e kush. Po është e damshme për demokraci. Media, misjan ka edhe kritikën, pra, nuk ka vetëm raportimin. Po të prandaj po du me thonë, po pajtona. Po dua një rast personal e një, një nga rastë të shumëtar. Po në të jenë të hapër ndaj kritikat publikut. Po. Vetëm jo, s'kosh interik të shoqërisë demokratike. S'kosh interik të shoqërisë. Por nuk është sot ai kushtin e shola. Por nuk ka sot ai Sadriu revizori i demokracisë, edhe kush ka drejt me kritikuar. Vetëm një rast personal mendoj edhe demokracisë. Për këtë dëgjoj nga Sadiku. Di disa gazetarëve që gazetari është disi në nivel pak më i lol se të gjithë njerëzit tjerë. Vetëm një rast rruçeve gazetari është qytetar pjesë e kësaj qytetësie. Drejtat të gjitha vetëm një rast nga shumë rastet, për shembull se për rrugët që kemi si gazetar, nga përbollet me pushtetet e kaluara. Në një raportim shumë të mëhershëm me një ish zyrtar të shtetit, s'është nevoja me përmend, dhe na kritikon, dhe qëlloj atë, thotë, qysh është e mëshme, thotë, vjen gazetari në një investim 1.300.000 € për ndërtimin e një rrugës dhe ju thot raportoni se qysh një pjesë aty ka mbetë keq. Tash qysh është e mundur zotri kryetar? Ni më investu 1.300.000 € dhe me lën keq. Sepse ti je shteti, ti nuk je për me lën keq, dhe nëse ke lën keq, qoftë edhe minimale na kena me raportu, sepse kemi për obligim. Sepse janë pare të taksa paguzve. Dhe në kësë rrasë është pra kritika mund të merët si sëlm. Nuk është sëlm, është raportim i të vërtetës, i faktit. Po veshë mos t'i e kumë në mpytje së Zotit Sadiku. Unë e pajtona me këto, po mpytja ishte a ka pushteti. Ky generalizim s'është tendencios. Një kritike një medjave, media është temelore në demokraci. Edhe këto nuk e vjen kërkush në mëdyshje. Edhe ndë qoftë se qoftë, kush do qoftë, jo vetëm nga ky pushtet, sa ata më herët kanë ditë me bo dhe sene ma zeza. Edhe me pagu dreka, darka, 400 €, 300 €, me qumet njofshum, me mush, me bagjaneq, RTK-n, me bo batare, a shpi publike, e tutje, me dhonë fundet e marketingut për të kës, për portale private, këne e me blejem në këtu, këtu tash, as, për që ato përdu me dhonë, nuk jena në kërkush, prej gazetarve dhe këtë të këtë pushtet nuk ka imun, qysh përshijet, as presidentja nuk është imune nga kesh përdyrimi i mashtrimit naftës. Andaj po dham që mendësia është gabim, por me generalizu, pa tendencë, me thonë pushteti ka tendencë të kontrolloj mediat, kundrejt asoj shka media kritikon, është pak e tepërt. Nuk e thash. Në këtë rast, jo, Zoti Sadiku, a shefti që pushteti po do në dasë. Vetëm aspekti kritikës duhet parë si kritikë normale. Nuk besoj, sepse medë në nivelin e shpekulimit, une mendoj që zonja Sadriu, para se, natyrisht që du të ketë kujdes... Zoti Sadriu. Jo,
Zonja Sadriu, zonja prezidente, zonja Osmani Sadriu. Tu ta kuptoj që përveç rolit të bashkëshortës dhe nënës, që janë dy pozicione dhe role, jo në relacion, du ta ketë përgjësin, do ta ketë përgjegjësin që ja tret detyra e presidentes. Po, shembull, nuk duhet të konsultohet me bashkëshortin për sa i përket relacioneve me mediat që janë të shejta në demokraci, e aq më shumë, aq më pak t'ia lejoj këshilltarëve të vet t'ju çojnë letra redaksive. Këtë e qartësuam, Gashi, me shumë rëndësi çështjen e presidentes.